Kryeministri Edi Rama ka mbledhur në Selin Roz kandidatët për deputet të Partisë Socialiste për qarkun e Tiranës. Të pranishëm ishin edhe dy drejtueset e qarkut, Ogerta Manastirliu dhe Elisa Spiropali, të cilat janë në listën e mbyllur të Tiranës. Në fjalën e tij, Rama u shpreh se më 11 maj synohen 1 milion vota për siglën e Partisë Socialiste, ndërsa theksoi edhe një herë se ky është një moment zgjedhor me peshë gjeopolitike, pasi nuk duhet humbur dritarja që Shqipërisë i është hapur për në Bashkimin Evropian. Këtu mishërimi i vullnetit të afro 800.000 shqiptarëve dhe shqiptarëve që me votën e diasporës mund të shkojnë afër 1 milionshit. Dhe është e pamundur të mos mendojmë edhe të mos përpiqemi që këtë forcë t'u avëm dispozicion të gjithëve, pavarësisht dallimeve që mund të kemi në tryezë kur flasim për pikpamjet tona lidhur me një çështje apo një çështje tjetër. Në fund ne duhet të jemi të gatshëm që Partinë Socialiste t'ia vënë në dispozicion të gjithë atyre që duan të realizojnë dhe që ndajnë me ne qëllime të mëdha. Asnjëherë si sot kjo nuk ka qenë diçka konkrete dhe aktuale. Është hapur një dritare që nuk do të qëndrojë hapur aty përgjithmonë, por që rrethanat e brendshme të Europës e kanë hapur dhe ato rrethana janë përputhur me rrethanat tona të brendshme, ku si rezultat i të gjitha përpjekjeve të bëra dhe si rezultat i arritjeve të realizuara, ne kemi mundësi ta shfrytëzojmë këtë moment. Rama ironizoi opozitën duke thënë se ka përballë forca të cilët kërkon votën për të përmbysur gjithçka që është arritur, teksa foli edhe për 5 opozitarë që u bashkuan Partisë Socialiste. Ka asnjëherë dot një skuadër perfekte, por ama besoj që është shumë e qartë për gjithë që Partia Socialiste ju ka dhënë gjithë mundësinë të deri edhe ballistëve ju kemi dhënë mundësinë që të shohin nga ne nëse nuk duan të vdesin në kënet. Kemi një ballist këtu, Halit Valterin, që kur na njohu nuk na unda më. Rama, ndër të tjera, tha se Shqipëria nuk mund të humbë trenin për të hyrë në Bashkimin Evropian. Ai shtoi se në Partinë Socialiste është një skuadër ku të gjitha moshat, të dyja gjinit, patjetër, por në mënyrë të posaçme, gratë dhe vajzat kanë mundësi të gjejnë veten dhe të votojnë për vete.